Islamit ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë i kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Në këtë video do të shohim përvartësinë dhe fiksimin që Muhamedi ka pasur për seksin. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 5068 lexojmë: Transmetohet nga Enesi, pejgamberi shkonte që të kryente marrëdhënie seksuale me të gjitha gratë e tij brenda një nate, dhe ai kishte 9 gra. Tek hadithi me numër 5215 i Buhariut lexojmë: Transmetohet nga Enes bin Malik, pejgamberi kalonte që të kryente marrëdhënie seksuale me të gjitha gratë e tij brenda një nate, dhe në atë kohë ai kishte 9 gra. Po ashtu tek Buhariu në hadithin me numër 268 lexojmë: Transmeton Katade, Enes bin Malik tha, profeti viziton të gjitha gratë e ti në një kalim, gjatë ditës dhe natës dhe ato ishin 11 në numër. Unë e pyeta Enesin, a kishte forcë profeti për këtë gjë? Enesi u përgjigj, ne thoshim se profetit i ishte dhënë fuqia e 30 burrave. Dhe Saidi tha nga Katada se Enesi i kishte treguar atij vetëm për 9 gra, jo për 11. Për këto tre pjesë që sapo lexuam vini re tre gjëra. E para është se Muhamedi kishte të paktën 9 gra në të njëjtën kohë, kur ndërkohë surja 4 në vargun 3 i kufizon burrat musliman që të kenë deri në 4 gra. Nëse Kurani u thot burrave musliman që të kenë deri në 4 gra njëkohësisht, përse Muhamedi kishte 9 gra, por si gjithmonë për këtë gjë Muhamedi mori një shpallje të veçantë. Kjo shpallje gjendet në surën 33 në vargun 5 të Kuranit dhe i jep atij dhe vetëm atij të drejtën që ta shkel kufirin e 4 grave njëkohësisht. Si gjithmonë interesi kryesor i Allahut është që të kënaqë Muhamedin. E dyta është që Muhamedi kryente marrëdhënie seksuale me së paku 9 gra dhe vajza brenda të njëjtës ditë, edhe pse ai në atë kohë i kishte kaluar të 50-ta. Në ditët tona do ta etiketonim si dikush që ka vartësi nga seksi. A nuk është interesant fakti se personi që ka vartësi nga seksi dhe që e quan veten profet, merr shpallje me interesin e tij dhe që në këtë rast i siguronin atij më shumë partnera për seks? Dhe së treti bëjmë pyetjen se nga e dinin ndjekësit e Muhamedit se ai kryente seks me të gjitha gratë e tij brenda një dite të vetme. Me sa duket profeti i Islamit mburej për gjithë seksin që kryente, sa dhe ndjekësit e tij mbureshin me atë, duke thënë se ai kishte fuqinë seksuale të 30 burrave. Miqtë tanë mundohen të na thonë se Islami është feja e modestisë, por nëse shohim pak më nga afër shohim se modeli kryesor i Islamit është dikush që kishte vartësi nga seksi, i cili ndërtoi një fe që rrotulloi rreth dëshirave të tij seksuale dhe që mburej vazhdimisht për seksin që kryente me gratë, me vajzat që nuk kishin arritur pubertetin dhe me skllavet e tij. Muslimanët këtë e quajnë modesti.